është një gjatë specifike në lidhje me babajin e nanën jeme. Kur ka punu baba në Nostros, kur ishtë qilë, dhe me thanë shkolla e parë në gjuhën Shqype në Nostros, baba ka shku me punu në Nostros. Atje dhe ka banu, sigurisht? Atje dhe ka banu. Baba jem ka qenë i fejumun për një vajzë cila ka jetu në Lima, s'kishme me pas qëtë mja... Ja, zdo përmen emnin. Mja përmen emnin, e nane emi njësej ka qenë e fejume Nostros. Aja ka pas tre vëllazën, nuk dihet në atë kohë kush ka qenë maj gjatë, maj forte, pa tha me trup. Me sënej nuk ka qenë kalej në atë kohë marth në Kranjë, ose Nostros, ose ndë një katun tjetër, për me shku me grabit një vajzë. Hatixhja nana ime ka qenë shumë gruaj e bukur. Do të thotë nana juaj e ka pas emrin njësoj? Hatixhja si jo. Baba jem ka qenë i fejumën, nana ime ka qenë e fejumën. Dhe? Dhe babës tjem i ka pëlqyë nana jeme. Qka me ba, a ishtë pjesë specifike, aty jetojnë kranjanë, si nuk kanë qef, me pas probleme që shlojë si ishdashme qenë këpërë. Edhe, mos të harom, se zdo të ndërprejme, flasim për vitet 1925, diku pas luftës, 1927. Kje ka qenë për një herë mas luftës, a dini pse po ju thëmë këtë gja, se baba ime ka grabit nanën, edhe ka një shku në Plevlja. Baba jem ka fitu, me siguri e ka qenë me diken kontakt, edhe ka kërku se në atë kohë nuk e mujti me shku me kërku me punu, ku dënë ti me punu. Dhe me thanë, ty të ka një thanë, ke me shku me punu në Podgoricë, ke me shku me punu në Plevlja, ke me shku me punu në këtë e këtë venër, ti ishtë dash me shku me punu, ose s'ke mujti punu se si. Dhe me thanë, kja ka qenë falni, kja ka qenë një gjatë specifike, e me siguri e ka regullu tanë terenin. Ka ba planin. Ka ba planin, edhe e ka lanë punën në Nostros, edhe e ka grabit në anën jeme, edhe ka njëkë bashkë në Bolenis, në Plevlja, edhe atje ka një vukunor. Mas një vitit, ose një vit e gjysa, dy vjetë gjysa ka kalu, se ke ka qenë si ju thaqë për para, një kohë për një herë mas të luftës, me 48-ën i shlevë lejem Sabaheti në Plevlja. Një gjakë që ka qenë shumë interesant në atë kohë, dhe me thanë, ka qenë koha mas luftës, difton të nana, sa shumë bukur i ka imprit populli i ati katunit Bolani që si thiret, si aja kur nuk ka mujtë me haru, aja s'kallon të 2-3 dit me përmen për shemull mujën ose mujësiren, ose këtë e këtë familje, sa bukur i ka imprit, i ka impru këtë e këtë gja, ose i ka në thirë për dark, ose i ka në thirë për drek, e shumë gjana tjera, një ashtu si kur nana jeme si ka pas kontakt me ta grati ku i shisa të si ka një qenë, se ata ka një pas shumë respekt math ka ana asimtarve. Ata ka një qenë, ka ana mësusa, më falni. Ata ka një qenë njaqë të lidhun, ka një qenë njaqë, ka një pas njatë një pozitivitet, ka ana ere nanës, ere babës, ere mesanej kër ishte, ere vlejem, ka një shku i ka një shiku, vlanë jenë njësej atë usë ishë pjesë a familjes tyne. Keni një huni si ka reagu familja e nanës të? Me i diftu drejten me siguri, nuk ka qenë kalej. Par dëshurin kërkush nuk mundet për mi ndërprej. Aje ishë mëndimi jem, nuk i di detalet, me i diftu drejten. Bellet dhe njëherë kam e folë me njënin pidajeve, kam me ma spjegu për kur nuk kam folë ma gja, për këtë gja. Edhe nana, rahmet pasë, kur në ka pas qef me folë për këtë qasë. Ka qenë, që ka qenë, të ka qenë. Një ashtu si ishë një gjatë specifike për një atër, kam pas qef për me ju spjegu. Baba juaj ka lindur me 1922. 22, dhe flasim për një person, për një pedagog me fanë, por në anën tjetër dhe një aktor. Bisedën e lamë për gjysë, duhet të ndalem edhe pak të baba juaj. Tha që ka qenë një ndër themeluesit e teatrit. Një aktor,
Çfarë kishë shtu diçka këtu që ka mbetë pa punë? A dini çka kishë shtu? Baba im ka pas shansën me punu si aktore në Sarajevë. Edhe në Zagreb? Erë në Zagreb ka pas shansën me punu. E ka në thirë disa herë në atë kohë për me qenë aktor. Në Sarajevë ka ndash me na shansën faktikisht me qenë regjisori në teatrin nacional të Bosnës e Hercegovinës. Par baba ka qenë bajagi i lidhun ere me babë, ere me nanë, me sënej mas sasaj kohë, ka qenë i lidhun normal ere me gru, ere me fmi, një ashtu si ka pas obligime, nuk ka mujtë nga. Dhe me thanë, ej me siguri të kishe shku atje si person në këtë pjesën i punës si aktor ose si regjisor, me siguri kishe pas shumë sukses.